e sulmeve të tila në të ardhmen. Nëse flitet për shkëmbim të informacioneve, dje ka pas përveç luftimeve në Boinsk, ka pas edhe luft madhe virtuale, edhe me informata të rajshme, edhe me foto të rajshme, edhe me video të rajshme në rjetët sociale, edhe luft mes medjave gjas me serioze të tentu njëra tjetërës me ja kalu për disa minuta dhe të tentu me dhonë lajme. Gjë që shkun deri në banalitet të spekulu dhe me numër të vrarve, të vdekunve, a u mëshëm men, a ju? Për çka e ki vjallin a u mëshëm men, për çështje në informim? Pas asoj që ndodhi dje edhe këto sot, mënyrën që ishtë raportu më pas, sot për varrim të policit vrar edhe çka jemi ka bujmë edhe matutje. Unë besojtë që mediat e kanë kry punën e tyne që shduhet gjatë ditës së djeshme, ishte edhe prezidenti Vučić i cili sulmoi portalet e Kosovës, ka pas lëshime të caktume, ne kemi pas që ka pas ekspertë ndryshëm që ja kanë hus numrin të të vrarve ose të të plagosurve, ma di është përdorë dhe terminologi e gabume në kësi raste, po unë besoj që përgjithësisht mediat e Kosovës dje kanë qenë në nivel të detyrës, sepse edhe policia e Kosovës dje besoj se ai përket komunikimit të publikun ka qenë në nivel të detyrës, ka qenë më e shpejt dhe më fleksibile se që është zakonisht. Dhe kjo i ka kontribu shumë edhe kryrjes e detyrës nga medias, edhe numrit të vogël të spekulimeve që kanë egzistu në raport me herë të kalume. Unë besoj që situata ka qenë më e mirë se i përket informimit se sa herëve të kalume, po flasë për Kosovë. Natyrisht që Serbia është rast krejtës është tjetër. Edhe, ko është front tjetër, nëse është e mundshme ta kemi, po besoj para, se di, para se me hinë emision e poshë, është diçka e vëndshme, Miroslav Lajça ka posë takim ku ka njoftuar që është ka hi bashkërëndën, koordinën aktivitetet para vazhdimit të dialogut më zgabofësha mundet me qenë ose në letë. Oke, thot takim intenziv edhe shumë thelpsur, konsulta shumë thelpsure me këshiltarët Bone, Plëtner, Talo dhe përfaqësuesin e State Departmentit Escobar. Kemë diskutuar hapat e ardhshëm për zbatimin e marveshjes për rrugën drejt normalizimit situatën në veri të Kosovës dhe jo mirë njohës për krohjen e plot. Ambasador, jemi ka flasim për 2-3 gjëra që veç konkludohen për i fatës. E para që Escobar është në Evropë, e dyta që situata po kuptohet si urgjente. Ajo ku du dalë është a mund të kthehen polet në dialog pa u qartësu plotësisht çka ndodhi dje, nëse po qysh ndikon në dialog? Është mirë mrama, fillimisht. Unë mendoj që pak ndoshta tingëllon edhe ironike, por zakonisht kur ka kësi ngjarje të rënda, faktikisht dialogu përshpejtohet. Këtë ngjarje shërben si katalizator. Unë mendoj që ndoshta pagës nuk janë edhe shumë kështu në Breslen se aja që shkruan Lajça në këtë moment, sepse situata është e eklipsën punën e ti, faktikisht, po aja e ka detyrën e ti, dhe më thonë që të arruaj pozicionin e ti dhe të tregoj të qendrat e vendosjes që është duke bërë diqa. Por unë mendoj që në kablogramet e misioneve diplomatike dhe shërbimeve inteligente, unë mendoj se gjërat janë ditë në gëgjë shumë dhe kam përshtypje nëse mund të apërdojme një termë offside në kuptimi sukur të futbolit, një offside në fushën diplomatike dhe të sigurisë ka rao Serbia. Dhe unë jam shumë i bindon sepse Serbia kërjoj bështypin që Kosovë është në defanziv. Dhe fjalimet e fundi që kanë qenë shumë armiqësorit Vučićit dhe Serbis, kanë qenë një gjumë më ekstreme se e Miloševićit kundrejt Kosovës. Dhe mua më vjen këtë që ndoshta du të përdori shpesh herë në një studiusë të Holokaustit, është Daniel Goldhagen, thëtë krimi, dhuna, terrori, gjenocidi vjen nga gjuha. Dhe Serbia kishte pregadit terenin dhe në bëgjë tha ju këthy një retorike të vetë viktimizimit. Dhe nëse shikojmë me vëmendje, i kemi një sita që i gjason viteve të dhejta në ish Jugoslavi,
ku Serbia përmes politikës së vetë viktimizimit, përmes instrumentalizimit të kishës, përmes instrumentalizimit të serbëve lokal, arriti ta destabilizoj Jugoslavinë dhe t'i kthej popull i tjerë kundër nesh. Dhe aja mendoj që kështu në këtë mënyrë e kthen edhe bashkësinë ndërkombëtare. Por unë mendoj që Serbia ka një problem të pashërueshëm, është që aja nuk po arrin të shërohet dhe ta gjejë lumturinë e saj, kështu në kuptimin në brenda kufive të saj. Sepse ne kemi një Serbi që ka qenë përkthyer në luftën e parë botërore. Dhe tani kur po i përmbushën kërkesat e saj, ajo prapë nuk është e kënaqur, domethënë kërkon shumë. Kërkon Bosnën, kërkon Malinezi, kërkon, domethënë ideja për Serbinë e madhe nuk ka vdekur. Dhe unë për ta lënë radhën, unë po them kështu. Është një dokument shumë interesant që është punuar në Berlin nga një autor, dhe flet për botën serbe dhe aty identifikon aksionet edhe në Maqedoni, edhe në raport me Kosovë. Unë mendoj se kjo është pjesë e konceptit të botës serbe për ta destabilizuar Kosovën, siç u bë në Maltezi. Dhe pjesë e veprimeve të botës serbe në të operacioneve të platformës së botës serbe ka qenë rrëzimi i Djukanovićit, promovimi i kishës serbe dhe pak a shumë është ajo metodologji. Por, unë mendoj që definitivisht, ky rast në Kosovë ka zhvesh ambicjet agresive të Serbisë për ta destabilizuar rajonin. Dhe ta përfundoj fjalin, ti rikthejmë një fjale të ish presidentit dhe dikurshëm të Amerikës në konferencën e paqës në vitin 1919, kur thot Serbia duhet zgjerohet, a duhet këtë flotë madhe. Jo, thot se ata janë mund të harbohen dhe mund të luajnë mendsh. Dhe unë mendoj që klasa politike në krye me Vučićin ka luajt mendsh, sepse ky aksion ka lënë për masat e veprimeve që do të guxonte të bënte Milošević pas 10 qershorit në Kosovë.